ja të kemi në kuzhinën tonë për t'ju thënë edhe një herë mirëmëngjes janë visave me anë të Albanës tonë për gatimin e radhës, gatimin e parë. Çfarë do të konsumojmë edhe do të shijojmë sot nga duart e tua? Di që është një recetë e duhur. Pra, në visat nuk ka lodhi, është e hansot. E shtun, e djel, o, kemi bërë pun, nuk kemi pushuar, po kemi bërë pun sa, sa ka dalë shpina. Atere, së thash e ta majtë që... Do thonë në visat për mimi, se shtun e djel është për të qlodhur, po ja që... Të gjitha në visat këshu janë. Të gjitha në visat këshu janë. Po do bëjmë punët, po do mërë me fmit, po do mërë me nënat, po do mërë me vjerat. Kjo punë është. Atëherë, kalojmë direkt në një recetë që është pet në tavë, ose tavë me pet, me filet opule, me bizele, po mbi të gjitha, para mbi të gjitha, unë vendos qepën që e kam të grirë dhe direkt në yndyrë. Po, ta shpetojmë atë fuqen e saj. Po. Dhe, këtu ku kam qepën, normalisht kam kripën, kam edhe piperin. Vaj ullirit nuk mungon, nëse ju doni shumë shumë mirë, është bashketesa e ndyrnave, gjalp vaj ulliri ose gjalp vaj vegetal si të doni ju, i shkon dhe i vjen më së miri këtë gatimi. Kam vezët, tek veza unë kam qumështin, prap është bylmeti, sikur se kam edhe djathin ka qka valë. Mbi të gjitha këto, unë i kam zjerë paksa. Bizelet sikur se dhe fileton e mishit. Mund të apris një kubik, po më e mirat mirave është që ne ka qëpte me dorë. Ajo është gjia me e mirë, sepse zjerja është e duhur kër ne e shkërmoqim. Kam në këtë tas simpatik cilindrik që të shoj vezët. E ma të kremin atë po, salcë. Po, qepën, normalisht do t'a lë pak sa të marri dhe një shije të gjalpit. Këtu, unë kam lëngun e bizeleve. Nëse unë bizelet nga nxehta, do t'i kaloja në të ftohtë, normalisht do kaloja në blanshërim. Nuk më duhet blanshërimi absolutisht, se ne kur gatuajmë nuk është nga nxehta në të ftohtë, po vazhdon procesin e gatimit. Në vend të petës mund të bëni pet me dorë, shumë shumë mirë, ose një pet foliat që ja u zgjidh problemin. Unë, për zgjidhjen e problemit tim, mora një pet foliat. Të hapun këtë petën? I marr vezët dhe... Nga ngrirja, peta sfoliat që ndronë në temperaturën e dhomës. I kaloj. Një shpërbërje. Pra si që kemi, e lëm pak petën të tilë të marë frymë. Pra gjëja me e duhur që një ki bëri, hoqi pjesën e sipërme. Normalisht nga drita të fillon shkrirja është akoma dhe më shpetë se sa të kjuve. Dhe derisa që pa të bëhet, normalisht, bëj një sulm frontal me vezët. Po, një shpërbërje të vezëve tona, vezët ofital, edhe qumështin, një gotë qumësht, ose një 250 ml qumësht në duhet për këtë sasi. Një gjysë mase me djathë të grirë pizza. Ela, vi në pjesën tjetër këtu. Do të shtoj të gjithë masën e filetos pulës. Sikurse. Të fileto e pulës, shtoj dhe bizelet, sepse unë i kam të zjera. Nuk kam baruar. Kam 2 thelpi hudhër. Më duhet të ndjej shijen, jo t'i bëj pelte, ose pomadë, si që themu shpesherë. Pa. Ja. Pra, kam hequr të gjithë masën.
Tani aty procesi vazhdon. Do të shtoj. Erzat tani me kripën. Pakës krip. Pakës krip edhe këtu. Normalisht. Piper. Piper. Nuk të më duhet shumë që të zihet. Sepse kam bërë një proces para prak. Tani të merrem me tetën. Shpresojmë të jetë lëshuar pak, të jetë zbutur pak. Me marr fikën. Këto janë ato recetat, ato tavat e shpejta, që cilat kanë shumë shije, kanë edhe pak produkte që mund të përdoren për t'i përgatitur. Kështu që e nisëm javën me një recet përvoje, si të thuash. Të thjesht, të cilën e kemi provuar, dhe dihet që recetat para se të ekzekutohen këtu edhe provohen më përpara, edhe Albana i gatuan ato më përpara, pakton shumicën prej tyre. Që të na japi dhe ne një rekomandim, një sugjerim për ditën, ndaj le të tregojmë së bashku produkte të renditura, se çfarë ju duhet edhe njëherë nga fillimi për tavën ton, tavë me petë dhe me file topule. Kemi marrë një petë sfoljat, ose nëse do doni t'i hapnit petët në shtëpi, do t'jen 5 petë të holla. 500 gram file topule, 500 gram bizele, një kokër qep, 2 thelpinj hudhër, 3 kokra vez, 200 gram djath kaçkavall, një filxhan çaj qumësht, 2 lugë supe gjalp, një filxhan kafeje vaj, kryp, piper i zi, majdanos, bim të ndryshme aromatike si pas shijes dhe preferencave. Pres ansoret këtu. Normalisht, ja. Kam edhe pjesën, kam edhe dy të tjerat. Ne po të duam. Ne po të duam, siç edhe pse mos të dua. Nëse e shoh që kam pak të lëngshme. Nëse ju keni trahana, sepse unë e kam recetën tjetër trahana. E zbuluam pak recetën. Shtoj pakos trahana. Lë këtu. Mund të shtoni fërmia buke. Përse vendosa trahana? Sepse i shkon më tepër kësaj shije. Në jep dhe shije dhe i përthithe dhe lëngjet e tepër ta. Kam bimët aromatike. Tu kemi koperin, kemi majdanozin. Të gjitha. Kemi në nëgjikun, që ja shtojmë dhe aromatizojmë. Të gjitha i vendosim. Pra, kam thelpi dhe hudrës, që i shtoj mbas qepës. Nëse ju nuk e doni shije në hudrës, normalisht e vendosi në yndyrë, e largoni pa u djegur, dhe ja që do keni një aromë. Të gjithë të masë që unë kam këtu. E shtoj. Pra, e shtrojmë tek peta, mbi petë. Është nëzet, është nëzet, pra da, ja. Bizelet, qepët dhe mishin e pulës. Kam krijuar shtratin. Aroma vjen shumë e mirë edhe nga bimët aromatike që janë shtuar në të. Unë kam bërë një tavë më të vogël. Pra për tavë më të mëdhaja është e kuptueshme, ne shtojmë produktet. I dyfishojmë ato, dhe marim dy petë. Do t'a lëkë të pjesën tjetër? Do t'a saj... Pak trahanaja, pak peta, do të përthithin lëngjet e salcës.
është pet sfoliat. Gjë që do të thot, që peta sfoliat nuk qëndron e fort, sepse është ka gjalp në përbërjen e saj. Ja. Mua më duhen të kryoj ta mure, anët, mure brumi. Që është më shumë për, për dekor, më pas, pjesa kuptohet pra, brënda. Nuk del. Lëngu, kur fryhet, se dhe peta, peta do të fryhet pak, pa, sepse, si që tham, ka sasin e vezve. E po ashtu, përveç se përthithjes së lëngjeve, do të kemë mundësi që ta servirim bukur me këto muret e brumit anë mban dhe prerja pastaj me një... Sepse gjalpi nuk lejon që peta të forcohet, po. Pra ndaj është pet sfoliat. E peta sfoliat e kemi thënë që ne brumin e na duhet, hapim brum, hapim petën, shtojmë gjalp. E mbyllim sërish, e punojmë, pra është mbi 7-8 herë dhe normalisht duke u vendosur në frigorifer. Po, e vërtetë. Pra peta vendoset në frigorifer, siç e kam pjesën. Do ta mbuloj. Filloj dhe e mbuloj. Dhe kjo jep edhe atë pamjen e bukur, ja. Edhe shijen fantastike. Do ta vendosim në çfarë temperature për tu pjekur? Në 180 do ta vendos. Normalisht gradacioni është më i lartë atje sepse më duhet jetë i lartë. Po, që të ngrohet mirë fura. E pjekim dhe e shijojmë, do të ta gjeni patjetër recetën tonë edhe në kanalin e YouTube-it.